تعلم على العلماء حتى تعرف الإسلام صحيحاً. هذا فوت شيخه الشيخ ربيع حفظه الله بالتعريف والتفحيم، يعني يقصد والله عالم كابر شريم الله ودين ما سميري بالعلم والفقه والفهم دمتون الله كذروار نيزة السنة الدتوري كبتم هذا فقه ما باس فقه دمتون نفع ذنا ديم حديث النبي محمد صلى الله عليه وسلم سكائدون الله تميرا يب دمتون كبتم يب كبتم نفع. Dhe kur kanë folur imamlarët e sunetit, sikur si imam Ahmedi, rahimullah, dhe djetarë tjerë për qeshen e fiqh, do kuptim me pas, qka është ma mirë? Me pas memorizim në fe, me memorizu, do më thonë, shumë hadithe, e shumë rath, ose me pas kuptim. Qka është ma e mirë, ja? Imam Ahmedi, rahimullah, sikur se na ka përmendur Sheikh Abdullah al-Bukhari në Medine, thotë se ma e mirja është me pas fiqh, me pas kuptim. Edhe shejhu i jeton shasivari devianti i shkatruar Muhammed bin Hadi, Sheikh Abdullah Bukhari duke u argumentuar me fjalat imamlarve të sunnetit, e nxori fjalën e Sheikh Abdullah Bukharit nga konteksti dhe thoshte ja ajaba, për të çudit, tash kanë filluar, sa Afrika kishë në fillim ishë të fitne, tash kanë filluar, ta qortojnë edhe hivzin. Edhe prandaj janë bashkuar tash, jo se janë bashkuar, se janë një menheq, me jeton shafivarin dhe bande Alban Malaj i shkatruar. Jo, pu i ka bashkuar interesi kundër selefive, se ata janë tash haddadijun, bila ata, si kurse Alban Malaj, Kalashi, Dalashi, Shasivari, Mata, të tjerë, ua kanë kaluar i bënhedit në hadadizëm. Ja kanë kaluar i bënhedit në hadadizëm, ishin para e kaluana. I bënhedit ra mamon në hadadizëm. Ata ishin maherat. Kjo është historia e poshtër, e fliqër aty dhe njerëzve. Dhe i thom ati shasivarit të gostivarit, i thom ta qesish diplomën tënde që ke bërë në Medinë dhe tu a shpjegojsh gjematin tënë se përsa kohë e ke kryer fakultetin e davetit. Përsa kohë dhe sa është koha normale dhe ti sa ke pas nevoj dhe pse ke qenë ashtu. Tu tregojsh gjematit se kini qenë gjenaze, pa istithna. Kjo është qudia e madhe. Pa me bërë, do me thonë, priashtim. Kretë, nuk ka dalë për aty dhe du një dzënës, me thonë, kjoj qenë ka i mirë, Albani, dështak, Elton Kalashi, dështak, Jeton Shasivari, dështak, Sarve Meta, dështak, kretë, do me thonë, me ngelje, të ngelur, të ngatruar, asë nuk kishin, do me thonë, të orientuar, se sa lënë kanë, sa u kanë betur, ku duhet me shku, që duhet me shku. Sarve Meta, e din këtë gjë shumë mirë. Se kam pas në klasë. Ata në bazë duhet të fshihen, vla, të fshihen, të mbulohen edhe mos dalin. Po pa turpsia që ka jeton Shasivari, që ka bërë ai tjetri Alban Malaj gjenaze për vete, del dhe flet. Del pa asë një far, turpsi. Fellem të stahi, fesne amashit. Sikur se ka thamë pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, nëse ti nuk turprohesh, vepro që ka donë. Dhe kjo ka qenë prej fjalëve të gjithë pejgamberëve. E këta njerëz vëlla, asë nuk kanë pas edhe turp, edhe sjellje me dietarët. Edhe i bojmë porosia atit Alban Malaj, devianti Hadadiu. Ne të tregojnë gjematit të vetë, ku banon ai në Mekë? Banon kini të këfirës, kharigji, khabis. Që vetë 12 vjetë rinë aty pa lekë, edhe ka ftyrë, pasaj me flasë, të paftyrshëm. Po, elhamdulillah, këta fitnëta, që si që thot el imam, el alame, ubejt el gjabir, hafidhahullah, ka një gjëtë mirë. Se na, ata në alodhen edhe me vite, duke humbur kohën me kështu devjantët të shkatruara, se ata të kishin ardhë për me mësuatje, se të kishin mësuatë, ata duke kishin përparu, jo të ngel, asni se ka kry shkollimin në kohë.
në kohën e duhur që është para përcaktuar, nuk e kanë kryer. Asni, tu ngelur, tu zhyt në ngelime. O vla, a mi thënë dikujt njeri u t'i thjesht në rrug me i dal, a është ngelja diçka që duhet njeri u me u krenuara? A është diçka për të krenohet njeri u që të me ngel? Asni se pranon ka njeri i thjesht me i thënë, jo thot, bile është turp, ta njerëz janë zhyt në ngelje, edhe dalin si kur se këta kanë qenë brojtësit e selefizmit në treva shqiptare. Bajtësit e flamurit të gjerhve të adilit. Ta'allam ala al-ulama hatta ta'rif al-islam sahihan.